Çdo familje që është përmbitur nga moti i ligë më 6 gusht do të marrë paradhënie prej rreth 30.000 denar, paralajmëroi sot kryeministri Emil Dimitriev. Ai pret që pagesa e mjeteve të fillojë gjatë ditës së sotme. Deri tani nga vizitimi i rreth 3.5 deri 4.000 familjeve janë përpiluar të dhëna për rreth 1.950 familje, kështu që pagesa e paradhënies për to familje presi të fillojë gjatë ditës së sotme. Radhazi si do të vlerësohen dhe përpilohen të dhënat, presim deri të martën të paguhet paradhënie për të gjitha familjet me nga 30.000 denar, tha kryeministri Dimitriev. Ai theksoi se qeveria do t'i propozojë kuvendit të Republikës së Maqedonisë ribalanc të buxhetit, me të cilin do të sigurohen 2 miliard denar të cilët nevojiten për shëndetimin e familjeve të përmbytura. Ribalanci i buxhetit, siç paralajmëroi kryeministri Dimitriev, sa më shpejt që është e mundur do të dorëzohet në shqyrtim në kuvendin e Republikës së Maqedonisë.